Mirë se ardhët shok, unë më Graniti, sot jena këty me vlogun e 5 vlogat jem s'ma ga mërë menja kur që i bëj ka shpejt. Edhe e di që nështë të s'pupostoj bashkë do ditë, po mundoni me kuptu se jam pushime verore edhe që aja është arsua pëse nuk mundoni me postu që do ditë. Plus po është tepër nëzet, sot që shpesheni background kena orë të një vend që do më dhëm të një pishin, pishina në Lipjan. Jumë konë shumitën e shtetëm këtë verë, besaj që kohë dhe plëtë Lipjonit, kush është i Lipjonit, bëjni hashtag Lipjan. Më sarën me bëllaj për ma shumë vloga, edhe ta shpja prezentaj shokë që ku morë, mëra pa meje, ku morë me veti, do gejmera, do magjistor, edhe do njështë tjeshtë, që këta dy në kanë gjofë ma herë, këtë në bazen, patën qefë me orë, për ma se gjenë agonit me nabonaj trikë, edhe kam një shokë që me tojë më rridë, më thonë. Qëto jena në myti 2 toni kur pa unol edhe ta shkina me shku me provu të bëgonin mro pa meje që ashtuja pëse jena orë. Nuk o bashkë të bëgam për shqitëse, ashtuja pëse jena orë në qaja kryesoria dhe ma. Qëto që shkojmë. Kena me shku tre veta, unë në mes, këta dy shukë tonë, edhe kena me provu me kopë interesantë, të shpesheni për masë që shku këtejnë, i shova nuk tëj me shpinë, ma erë dhe ku mbo një test, ju mro me shpinë, të gjak keqë, po të sojere po shkojmë, shtë që ku uvu në kohë heqë. Agajnë, mo mi syzat, iko. Herë dytë besaj e fora ju pëlqej, kësa herë ka me provu me shku me kry për fora të me thonë edhe s'ku uvu në kohesh, prap kina me mundu me për 3 veta për mërë, shkoj! Okej, ta është kuse me tretën. Para ke në shpin e dyta me kry, ta është ka me provu me po ullën, besa ishe del interesant që është shkoj. A me ik? A, e, o! What up? Ok njerë zina këthy, ta shkina me bo një trik me që të rubikonin që pesheni këto të e kena magjistorin e kena morë me veti me nashukaj trik. Rinar, koncentrate të triko, shkojmë. Mende unë shpegoj pak rubikon. Ok. Qëto rubikoni plëcun. Po? Qëto është një hap, dy hapa, tri hapa, edhe katër hapa. Po? Qëto rubikoni janë njës me më përzi, dy një janë njës vetë hapa me më përzi. E prishe krejt? Me përzi rubikoni, po me prishe. Po? Një si letra një 7-er, rubikoni që dy një janë 20-er. Dhe me dhonë janë 20 hapa larë për me më përzi krejt. Dhe me dhonë 20 levizje për me prish krejt? Për 20 lëvizje lartë parë me nëjë një shtash, mi imaginat që ka borë. Prej 20 lëvizjeve, si të talën e me tërdojtë temë, borë 10 lëvizje lartë. Që? Parë me nëjë prej 10 lëvizjeve që është ka borë 5 lëvizje lartë. Një ka shenë i kutia, që e prej 5 lëvizjeve, një ka shenë i 1 lëvizje lartë, edhe parë me nëjë një shtash, që u në qepë. Edhe që njerës, për sta morëm agonin me nga botë sene me gjithë shka. A din e imajime a isti? Në shtu krejt. Hajde? Me qumë barë temën, a përra? Me pia? Jo që atë majzije bëjnë ma mirë shte ti. Bile dhe qëta shkurt vjen, na isem dvej qëta shdukim. Qikja ka një majzije shkurt, besoj që ka pëqyt, ta shkoj me diqka tjetër. Agon, a përta më ta po një trik? Hajde. Masi ti e majzistor, kishef me posë shumë shikus. Normal.
Po, me po, me pos performancë me plot njerëz. Çfarë thosh? Apo ta me të shit plot njerëz. Po mëre. Opa! Nishim veta kanë ardhur me këshyr agonin çto në bazen. Këtë ju pëlqen peisha ishi po besoja më vogël ose na shtako më të vogël. E deri ku më molli, çe më molli. E ndriti. Tash agoni atu për formu trika, tash ka marr dë korta treja. Kështu që veç me kthejna kamerën tjetër në nuk vazhdojmë. Shkojmë. Me minut. Çem. Unë të tjera. Me qëto letra në qëtëm. Sa të të këtë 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 o këjën i shukë. Hajde alfajetit, qëm. Alfajet. Qëm me qëto letra në qëtëm. Pyrshe që për i përdi me krejt, ko letra ndryshme. A më nëshme marë qëto me prejk me marë një letër? Arë një men, co më ndër? Kështëre, majnë men. A me po kamera? Hajde. Mas fali, mas fali, mas fali. Qërë, për marëm edhe përshtim një kanë mesi. Ok? Pa? Qërë, edhe bilet ju ka vlej që sështë një kanë, s'ka fillimi, s'ka fund, dhe kamë një kamë milion në hop një kanë mesi. Pa? Qërë, që vazhdoj edhe të përzim kështë? Fund e të përzim. Qërë, a më nëshme e thonë stop dika? Stop. Qëto? Të qëto dy vene, po thëmë që letra jote është... Qëtëre këtë dik? Qëto ndorë djath. Hajde. Qëre të trikën, qëre. Mere qëto ndorë? Qëk qëre. Kom e ma është duke me i përzi qëto letra. Me i përzi mirë. E le si që i përzi në krejtë. Tomën me i përzi mirë. Qëre, qëta është pëthëmë që është në qëto 5 letrat e para. Hajde. Vëq për ja fësë, pa lidhe. Që është, qëri 5 letra. Mësë më kalëzo me njerë, po ma vonë. Nësë mësë bëna i shaj atë diqka që e një. 2, 3, 4, 5. 6. 6, qështë, edhe një është me. Një në me. A ke këto? Një plus një kre. A pe, a ke? Oke, bile një prej 5 dhe është. Hajde. Qëre, të vazhdoja. 1, 2, 3, 4, 5. Qëre, paramenoje me dorën tjetër. Paramenoje qëtu, që je kaj kap. Paramenoje që je kaj kap një letër. Imaginat. A i një ka ishë një letrë? Jo! Kjo është letra e saj. Edhe dhe rëtulloje, qëta është i nga ka e shumë. Edhe është të një dika ka me. Po, krejt për shumë. Qëre? Cëla ke letra? Thujene, për e rëtot. Kral të ikush. Kral zemër. Kral zemër të ku. Se qëre? Që të dorëm kështu? Unë e tonë konë, nësi i ku mojtë qëtu. Një. Dë. Tre. Kote. Qëre? Këra li ku që ka këtu? Ku a le, more? Qa ty ke? Puna le, vagën. Që li letra të pështu? Edhe shpërndoje? Vë more se në gjënë? Që të bërë qiti që të i dëllë? Qëre? Qa njerës duke thymë edhe me pjesën e fundit për i bazenit, këtu jam me alfajetin në rinorin, plus nga ka orë ndriti prej podujeve, që po në nxelë dhe dojna me morë me këtime e kësi, Lapjan është. Kush është i Lopit e bëni hashtag Lopi, a? Po, se edhe rinori është i Lopit. Ta është këna me shku me provu me bë një video të këtësy, kush po këtanë mas miri, ka një të kësim, e edhe taj bëjmë, dhe më dhënë e bëjmë më dhe fundin e videos. Qëtë vlog, besaj që komendoj këgja i kufizum, se shumë po mi e mbo me muzikë që nuk mëna me përdojrë në video, se në nëzjerë problem, plus që nuk uni shumë mirë në do pjesë, po, s'ka s'kena që me bo, prapë se prapë ma mirë pak vlog, se sa mës me bo eshë, kështë që shkojmë. A jeni djemë? Jemë. Me shku? A jeni? A jeni a sjeni? Jemë, jemë. A jeni a? Sjena mo, haj! Ok, ta shkojmë, këtejmë, e provojmë kështë po këte mas mirë, shkojmë. Ok, ta shë, linori është i pori të këshyrëm që është po këten. Kë s'ko përvoj heq, amo të këshyrëm. Rinar, besoj në ty! Për që ataj meritan një vot për ledhve. Ta shka në ndriti, ndrit. Ndriti për i podujeves. E ndrit, ba di shka që se këna po. Di shka që se këna po. Wuhuu, superke, Alfajet. Alfajetit, cëll ju përshem asë shumë t'je ba një hashtag emrën e t'yve. Alfajet, bako. Uuu, dragu, bre. Kë shumë, a u roke për ato? E edhe ta shumë vjerë e një mu. Po që t'u ishëm? Po që t'u ishëm?
Ma në fund erdhë ku a me mbyllë këtë vlog, sa definitivisht të ka një pi ditve matë mirë atësoj vere. Na këna kalu shumë mirë për si vlog, nuk jam i sigur që këmë e dollë diçka shumë ekstra. Ndo këtë e thashe dhe majeret që shumë po mjë s'këmë mujtë mi përdoj shkoku që ka post muzika dhe do gjona tjera. Qëpës ju ka pëlqy, bëjni like, qëpës jeni tri, bëjni subscribe, edhe veç deshta mi falendu këtë juve që më keni orë sëtë më më full. Po besaj sëtë veç këtu më pishini këmë taku ma shumë se me thonë 100 veta, kanor, plët, i malë, i vogël, prej në ashta me thonë 2-3 vjetë që ka folë dhe ka desh me bo fatë deri matë mlaj se sa une. Kështu që fajmë deri të krejtve edhe tëngë pëj meje edhe tëngë pëj këtime djeve. Tëngë tëngë! Tëngë! O, sa mirë, tëngë tëngë!